Ja. I shkojnë hoqko. Vjet sekonda dhe në fond. Krasniqi! Qfar zemre ka ki njeri I përvëndon dueli! Robin Krasniqi shkon me një roqoshe për të falendruar qilë shqiptare që e kanë përkrahë më sal, por shumë shumë. Mija e ndoshta milionat të tjerë janë jashtë sale që I japin përkraje këti boksieri shqiptar. Ja, tek e fundit kjo është sport. Të dy në fair play maksimum. Përshëndesin njëri tjetrin dhe si dy super luftëtar presin vendimin e gjyqtarëve. Të shohim kë do ta zgjellin fitues ata. Nga ajo që kemi parë, Bosel nuk ka bër boks për fituar ripin. Shene. Kuqa të. Vazhdimisht kemi pasur si goditje, ja. E djata, kishtë edhe të majt, shpesh. E ka zënë. Krasniqi, por, thash. Disipline e jashtë zakonshëm e ka qenë nga Dominik Bosel, sepse I ka mbajtur duart lartë. E din mirë, fuqinë që ka në dorën e djatë, Krasniqi. Në ka që pak, pak goditje. Ka marrë kë njeri. Nes festa midis Magdeburgut. E shojmë nëse gjyqtarët do t'i japin fitore. Vjetë e 7 përbalje si profesionisti ka Robin Krasniqi. 51 fitore dhe 6 humbje. Qojë nëse kjo do tjetë fitoria e 52. Kemi një reagim. Jotë mirë të këndi, të këqoshi Krasniqit dhe disponim tjetër të kaj Dominik Bosel. Kjo është qëndrim Krasniqit, vla I Robinit, edhe kjo. Ka e co rrugës pulksit, rrugës vla të ty. Shumë shpejt do të gjoni super lajme edhe për qëndrim Krasniqin. Presim e nimin. Reagimet që kosha atje, me gjas nuk ka marru lajmet mira. Këndi... Ka që Krasniqit. Jemi në pritjet vendimit. Nuk ka dhe box Dominik Bosel që t'ja marrë ripin. Pati Dominik, me jetë si para, por... Goditje nuk ka dhe në pasur të ashtu si që bëri Krasniqit. Qojmë! Gjyqtarët vendosin, ata janë profesionistët. Letrën e ka në dorë. Komendatori I ringut. Qoj me emrin e kujt do të frasë. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Gäste, einen großen Applaus für beide Boxer. Wir kommen zum Ergebnis. Caroline Pütz wertet diesen Fight 114 zu 115 Punkten. Caroline Pütz scores this fight 114 to 115 points. Marco Morales wertet diesen Fight 112 zu 116 Punkten. Marco Morales scores this fight 112 to 116 points.
Frank Michael Maas wertet diesen Kampf 115 zu 114 Punkten. Frank Michael Maas scores this fight 115 to 114 points. Und damit haben wir einen Mehrheitsentscheid, eine Split Decision und damit neuer IBO World Champion und WA World Champion Dominik Bosel. IBO Dominik Bosel. Magdeburg. Ja, es ist Boxing, ganz cool, ein Jäger nach Magdeburg. Was kommt hier?